Mirë, do të ndalemi sërish të shohim atë çfarë pritet të ndodhë tashmë në Kosovë, zgjedhjet për shkarkimin e kryetarëve shqiptar. Dështuan, po tani, cili do të jetë skenari? Çfarë do të ndodhë me kryetarët që janë aktualisht të zgjedhur? Çfarë do të ndodhë me Kosovën përballë komunitetit ndërkombëtar, ndërkohë që sot ka edhe një sesion të veçantë në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Kosovën? Gazetari Xhemail Rexha është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Xhemail, përshëndetje. Mirë më gjësë së mërë. Zgjedhjet dështuan, po tani është pyetja. Çfarë ndodh tani në 4 komunat në veri të Kosovës? Ato do të vazhdojnë të uvijqen nga kryetar shqiptar. Ligjërisht për së paku edhe një vit dhe verisa nuk oprot një tja ligjore për reorganizim të një votimit të ti dhe maksimalisht deri në fund të vitit 2025 në nëntor kur mbanë zgjedhjet e rregullt të vetë në të gjithë 38 komunat e Republikës së Kosovës. Ashtu si shpirti pra pas firjes së listës serbe, dje gjatë ditës ka dështuar të realisht referendumi i cili është iniciuar me kërkesën e bashkisë së ndërkombëtare. Në fakt bashkisë ndërkombëtare kërkon të smadë anë kryesh që kryetari të jetë në ndërhesje në një kontinent vend se të re, apo Kosova insistoi që ata janë zonë në mënyrë legale, në të fëndet së në të të në vësën, por janë zonë në mënyrë legale, dhe vetëm në mënyrë të tilo dhe mund të largohen e shkarkohen, ka kaluar një vit i tërë pra që prej zgjedhjeve që ne kemi diskutuar në Kosovë dhe janë dashur shumë muaj që do vi deri tek ky moment, serbët e nënshtruajtin tradicionin, që është kusht për organizimin e referendumit të djeshëm, por pastaj në momentin e fundit kryesisht për shkak të vendimit të binarit në Smaraga, ndodhi ky bojkot i serbëve pra duke cituar atë që ata e quajnë terrorin e vetëm që i skurti pra vendosin që të mos dalin në votime dhe kemi një rezultat që në Zveçan të zonë në Kadaras në Ipru, si vetëm në Lusavec njësim dhe 22 në zëgjën të top 17 dhe në më të rritin dhe ore vetëm në qashët 4 përshën. Xhemail, është dinari apo ka diçka tjetër që lista serbe, u bëritiri e serbe që të mos marrin pjesë në votime, me sa duket kjo me edhe më mbështetjen e Beogradit, këte konfirmoj edhe Petković. Pra se pasim blodhen... Pasim blodhën në nënshkrimet dhe pastaj thonë që ne nuk do të marrim pjesë, ka një farë kontradita aty, pra ata e kanë pranuar praktikisht procesin. Po, ka ndodhën shumë gjëra në ndërkohë, pra kaluan disa javë që prej përfundimit të nënshkrimit të peticionit së leshtë dhe kushti për ti mbajtur dhe absolutisht vendimi për dinarin është një prej arsyeve, por lidhen edhe me zhvillimet të tjera politike që Serbët dhe Serbia kanë parë duke shkuar në kundërshime interesat e tyre. Një për tyre natyrisht është dhe afrimi deri tek hapi i fundit i Kosovës për të antarësuar në Këshillin e Evropës. Pra, ideja, Esmeralda, që do të ishte i sukseshëm një referendum i tillë dhe se kryetarët shqiptarë të shkarkoheshin për të lënë vend zgjedhje të reja për të zgjedhur përfaqësuesit serb, do të shihej në sy të ndërkombëtarëve për arsye një sukses i Prishtinës, që do të ishte një motiv për të çuar përpara interesat e Kosovës. Gjithsesi, në fakt, bashkësia ndërkombëtare e ka pranuar rezultatin në kuptimin që i ka thënë Kosovës se e ka bërë detyrën e vet. Ambasadori gjerman në Kosovë, Rode, për shembull, ka thënë që thirrja ja kanë gjithmonë listës serbe për thirrjen e bojkotit dhe ka lavdëruar qeverinë e Kosovës që e ka mbajtur fjalën për t'u dhënë mundësinë serbëve që të marrin pjesë në të referendum për t'i shkarkuar kryetarët shqiptarëve për t'i zgjedhur ata serb. Tashmë kjo është dhe në listën e kushteve, pra është diçka e përmbushur dhe vetëm para pak minuta qeveria e Kosovës ka nxjerrë një deklaratë zyrtare në cilën thotë se e ka kryer pjesën e vet të obligimeve të ndërmarra në ndërmjetësim në Vlajçakut në Bratislavë dhe i ka bërë thirrje eksplicite Bashkimit Evropian që menjëherë të hecë të gjitha masat kundër Kosovës, sepse ky ishte hapi i fundit për atë që Bashkia Ndërkombëtare kërkonte deeskalim në 4 komunat veriore të Kosovës. Pret që mund të ketë një reagim pozitiv në këto kushte nga ana e Brukselit? Do të duhej, parimisht do të duhej pra që Brukseli ta shënonte si një hap pozitiv, me gjithë keqardhjen pra se nuk ishte i suksesshëm, por gjithsesi nga ana e qeverisë Kosovës janë plotësuar ato që janë kërkuar dhe edhe pse sanksionet ose masat që quhen zyrtarisht, asaj nuk janë parë të tilla në kuptimin
në kuptimin klasik, sepse mesin e tyre parashë që liderët e bashkimit evropian nuk do të takonin presidentin e Kosovës, kryeministrin e Kosovës, kjo nuk ka ndodhur, ata kanë qenë këtu, liderët e Kosovës kanë shkuar në Bruksel, kanë pasur takime të nivelit të lartë, por masat që më së shumti në fakt edhe vren janë të aspektit teknik, janë shtyrer gjithashtu disa janë edhe ekonomik, pra disa fonde që janë shtyrë për të zbatuar fondet e bashkimit evropian për Kosovën dhe frika më e madhe është në planin e ri të rritjes Growth Plan, që është për të 6 shtetë të Ballkanit Perëndimor, që Bashkimi Evropian pra mund ta kushtozoj dhënien e fondeve që i dedikon Kosovës, pikërisht me masat e deeskalimit në veri, por tashmë kjo është një obligim i kryer nga ana e qeverisë Kosovës, tash pritet reagimi ndërkombëtar për ta marrë pra si diçka që Kosova e ka përmbushur dhe gjithë betejat tash do të zhvendoset sot së pari në New York. Në OKB, atje ku prezidentja Osmani pritet të ketë një përplasje të fortë me prezidentin Vučić, i cili është atje për të lobuar kundër rezolutës së OKB-s për ta njohur një mbet kurrikun si ditën ndërkombëtare për kujtimin e viktimave të gjenocidit në Srebrenicë. Është ky interesi më i madh i Serbisë apo thjesht do të heqë vëmendjen e opinionit publik në Serbi nga suksesi i Kosovës në Këshillin e Evropës? Serbia ka thënë që është një luftë dy kahore, pra ka dy betejë shumë të mëdha. Është OKB-ja pra me gjenocidin e Srebrenicës dhe antarësimi i mundshëm i Këshillit të Evropës. Kujtoi Esmeralda që ende nuk ka një njoftim zyrtar që Kosova do të futë në agjendën e 16-17 maj. Dhe absolutisht mund të ndodhe, nuk prea shohet mundësia që Këshilli i Evropës ta shtyjë Komiteti i Ministrave ta shtyjë pra diskutimin për Kosovën për pranimin eventual të saj në Këshillin e Evropës dhe gjithçka do të varet pra është në fund vendim politik pra për te procedurave të cilat janë kryer më herët në komitete por edhe me vetë votimin në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës, takimi i 16 dhe 17 majit i Komitetit të Ministrave është natyrës politike dhe letë shtetet mund të vendosin pra që diskutimin për Kosovën të është një takim të radhës që mund të ndohë pasaj pas 2 aso 3 muaj, shka nuk preashtohet dhe nëse ndodhë kështu mund të thuhet që mund të ketë ndo një sukses lobimi e kaqëjegër i Serbisë kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Ndërkohë, por në fund besohet pra që të dyja du të ketë betja të humbra që Kosova eventualisht do të bëhet antare Këshillit të Evropës nëse jo në maj mund të bëhet më vonë në shtator të torë. Ndërkohë, Serbia natyrisht nuk mund të ndalë asë miratimin në OKB të rezolutës për gjenocidin e Srebrenicës, por se lobimi serb shkon në drejtimin që të binë disa shtete ose të abstenojnë ose të mos marrin fare pjesë në votim. Dhe zakonisht kjo është një rezolutë që është iniciuar nga Gjermania dhe nga Ruanda, por që janë disa konsponsor duke përfshirë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Shqipërinë, Turqinë dhe vendet të tjera antare të OKB-s. Dhe kjo shihet gjithsesi Franca dhe shtetet tjera të mëdha, por shihet si një Serbia insiston për politika serbe për përdorë, duke thënë që me një rezolutë të tillë do të paraqitej populli serb si popull gjenocidial, ndërkohë se nuk ka asnjë referencë për Serbinë në rezolutë. Serbia dhe as populli serb nuk përmendet asnjëherë, thjesht bëhet thirrje që gjenocidi i Srebrenicës të mos harrohet, por që s'i ka mendime të gjykatës që a dihet se kush ka bërë gjenocidin. Tani edhe po nuk e përmende Gjemal, në qofë se ti përkujton genocidin serb, praktikisht ti pyet se kush e ka bërë atë genocid, sa i nuk ka ndodhur vetë vetiu, kështu që edhe pa e përmendur ata e din që pesha e faj dhe përgjithsi, si që dhe ju takon, e kanë ata. Ka edhe një pyetje tjetër, u fol shumë se me 10 maj, pra para mbledhjes ministrave të Këshillit e Evropës, mund të shkonte draft statuti në gjykatën kushtetuese. Ka ndonjë zhvillim, ka ndonjë shpresë, ka ndonjë... Nuk ka, Esmeralda, nuk ka ndonjë zhvillim konkret. Në fakt, nga mediat kosovare, kryeministri Kurti është pyetur disa herë dhe gjatë në përfundim të votimit të suksesshëm në Asamblinë Parlamentare të Këshillit të Evropës për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës dhe nuk ka dhënë asnjë një përgjigje të qartë. Në fakt, kryeministri Kurti vazhdon të insistojë në atë dhe lë të kuptohet që asociacioni që tash ai e quan vetë menaxhim do të bëhet në sensin që thjesht Serbia duhet që ta nënshkruaj marveshën bazike. Pra, kryeministri Kurti vazhdimisht thotë që asociacioni është në marveshët e vitit 2013 dhe 2015, a insiston, i bën thirrje, thotë, fillimisht medjave të Kosovës, analizët Kosovës, popullit Kosovës që ta kuptoj që për qeverinë e Kosovës rëndësia
ka shumë rëndësi renditja e gjërave që për të, shumë rëndësishme është pra marrëveshja bazike e Brukselit, e shkurtit të vitit të kaluar aneksi i ohërit i marsit të kaluar dhe pastaj vinë 2013 dhe 2015 me asociacionin Praj, kërkon nga Serbia që të nënshkruaj që të jenë të obligueshme respektimi i marrëveshjeve të Brukselit dhe të ohërit dhe pastaj aty pra futet edhe asociacioni ose vetë menaxhimi, pra disa herë në deklarata, s'paku formalisht, kënë Ministri Kurti lë për shtymin që ajo është i gatshëm që ta zbatoj asociacionin me një emër të ri me atë që ajo vetë e ka, nuk e ka nëshkruar, sepse s'ka nëshkruar palisarëve, po është zëtuar, por kjo është indersuar që ta nëshkruar, pa është zëtuar që ta zbatoj me aneksin e orë, që është pra vetë menaxhim me atë që është asociacion, pra sa 10 komunat me shumë i cepe, do të bëshim bashkë për të formuar një entitet, jo entitet, po një loj organizmi të ri në cilin ata do të vetë menaxhonin me jetën e tyre dhe do të merrin edhe financan nga qeveria Serbisë, të cilat do të shkonin në përmjet thesarit të Republikës Kosovës, por nuk ka ende e smarda një indikacion të qartë të qeverisë Kosovës që është gatshme ta dërgoj këtë draft statut në gjykatën kushtetuese dhe besoj prap do të lidhet nëse ka indikacion qeveria Kosovës që votimi për pranimin e Kosovës do të shtyhet në shtator, absolutisht nuk do ta bëj tash. Pra do të harroj momentin që nëse prap vazhdon të mbetet kusht eksplicit që ky draft statut të dërgohet në kushtetuese për të pranuar Kosovën në Këshillin e Evropës, do ta bëj në shtator disa ditë prap para se të mbahet eventualisht një mbledhje e komitetit të ministrave për të pranuar Kosovën. Çfarë pritet të ndodhë sot në OKB, në Këshillin e Sigurimit? Në përbaldhjen në Vjosa Osmani, Aleksandr Vučić. Është një mbledhje e zakonshme, pra çdo 6 muaj në cilin jep raportin e vet përfaqësuesja e OKB-s për Kosovë, zonja Zajet, profesorja e Unimikut në Kosovë dhe liston fillim që ka ndodhur në 6 muajt e fundit. Nuk pritet diçka e jashtëzakonshme në kuptimin që s'kemi parë më herë, do të ketë një përplasje ndërmjet prezidentit Osmani dhe presidenti Serb, presidentja Osmani, do të tregoj pra ato që e thotë që janë përparimet e Kosovës në zhvillimin e demokracisë, në respektimin e drejtave të njeriut, do të përmend natyrisht votimin e shkënsatshëm në Këshillin e Evropës si një shenjë mirë që Partia Ndërkombëtare është interesuar ta pranojë Kosovën në komunitetin e kombeve që ka për kraje pra ndërkombëtare për këtë, do të thotë natyrisht që Serbia është aliati i Rusisë, që a do të thotë pra që Serbia do të afrohet, po afrohet vazhdimisht me ushtrinë e saj në kufirin e Kosovës, është një kërcënim i vazhdueshëm për Kosovën, jo vetëm për Kosovën, por edhe për Bosnjën, edhe për vendet e rajonit dhe nga Vučić pritet pra që ta bëjë atë vajtimin e zakonshëm sipas së cilit do të jap disa shifra, në cilin pretendon pra se në vitin e kaluar ka ndodhur kaq sulme ndaj serbëve, në dy vitet e kaluara ka ndodhur kaq sulme që ajo shfaqeveria e Kosovës dhe prezidenti Osmani bëjnë, pra është një politikë për t'i larguar përfundimisht serbët nga Kosova. Natyrisht jam i sigurt që zoti Vučić do ta përmend edhe rezolutën, do të bëjë një thirrje në një organ kaq të lartë, por kanë 15 shtetet e Këshillit të Sigurimit, do të bëjë një thirrje se kjo të mos votohet, por është interesant për parë, sepse në mbledhjen e fundit kujtojmë Esmeralda, edhe shtetet e aliate si Shqipëria, Franca, kur ishte kryeministri Kurti, kishin vërejtje të hapura kundër Kosovës për shkak të veprimeve që bënte në raport me Veriun, dhe tash do të shohim nëse do të ketë një ton tjetër, sidomos pas asaj që ndodhi me referendumin, të cilin prezidenti Osmani do ta përdorë si kartë të mirë që Kosova e ka kryer obligimin e vet, por që thjesht për shkak të frikës se do nuk dalin për shkak të thirrjes së serbskas për bojkot. Kështu që është interesant për të parë me çfarë thonë aliatët e Kosovës në raport me zhvillimin e fundit. Falenderoj shumë Xhamal. Ditë të mbar. Faleminderit.